Hi goce qa po ban, mos u ban ti pishman. Kalo fushë, kalon kodër. Hajde, hajde, use im Shkodër. Hajde, ura Bahçallëkut edhe njëse u bush. Si keni kenë më të marshe? Në dja mirë, po jena në këtë linjën e autobusit më Shkodër, do me thonë, e ne unë si kryetar bashkie, thash qa i mungon transportit urban këtu më Shkodër, që me i ba një gjatë lezetshme të veçantë, e ne do të shtojmë e në shërbim cateringu me ushqim, për shembull, hyn pasagjerë, të zëm në qoftë se ka trafik ose rrugë e gjatë, mund të porosisi një tavë krapit në i Ashtu është, po. kolizhon, gjanat, Po bënet. Do me thënë që të jetë si në avion, apo Po, jo? po shty, roje që ka ne, se më pengon pasqyrën edhe të shit. Të të aty thot, mos i fol shoferit, ti të shit, dhe të shit se kom bezdi këto gjona. Ik të shi edhe. Që në për dërë një kot. Ik të, o Benet. Pe më të bërsha. Që nërë të thash edhe. Ik në le të bëjmë punën të shit. Mi që mos të, mi që s'të ndihmoni, po pak të mos të pengoni edhe të shit. Vje tu, unë ti mund, ti vje me kamera, ti me gjona. Ik edhe, Po jo, për s'ke punë tjera për të bërë. Pika e bëj punë të tuja. Në rregull më të bërsha, si nuk është problem, po unë thash S'ka bëj gjë. që çik reklam punës, do me thënë të bashkisë, se ne të shi duket sikur thënë Beneti rritan ditën kot. Kot duket të në ty këtu në autobus, në mes ditës, dje të punu aty, gjana. Nejse, kjo do me thënë, ne si bashki do marrim masat që t'jetë sa më i mirë transporti dhe na kenë zili edhe Europa edhe në i Po vend myll tjetër. atë, o Benet, myll e në lirat edhe. Do në të mirat.